unë nuk jam autor, po. Por ne me të autorit, sepse autori është Mahmud Sami Kyrozlu, është arkitekti numër një në botë për projektimin e xhamive. I ka dikun 1600 xhamia që i ka projektu edhe i ka mbikëqyrë. Arkitekti numër një në botë për xhamia. Edhe zotit vet Sami, arkitektit njoftur, edhe që e përmendin sekretari, edhe xhamin kryesor në Çape ja kanë besue renovimin, restaurimin e saj. Me çka vlerësimi së është numër një në botë? Prandaj, zoti Sami, unë e shtypa pikrisht sepse është ndëgju nga disa njerëz që ndoshta pak kanë pas informacion, që është kopju e tjera tjera. Edhe e nxora një artikull vetë arkitektit, Sami, i cili është në mënyrë kategorike kundër kopimit. Është mënyrë kategorike kundër kopimit. Dhe... Para ka kopiuar në këtë rast? Jo. Unë ta spikir të atë edhe shta me sëru, edhe sot Sami thotë qëkur, që e kam këtë në gjuhën në Gjermane, kur diçka kopiohet, nuk ka artë mo. Dhe kur nuk ka artë arkitektura e xhamive vdes. Atë pse është insistuar ka gjatë se është kopje? Tani, nëse më lejon ta përmbylli këtë, vetë arkitekti Sami, që është një prej ilëtharëve më të mëdhaj të arkitektëve Sinanit, ku ka studiuar edhe në Universitetin e Sinanit në arkitekturën e Istanbul, e ka stili i xhamis është i përshtatur ose është i stili të arkitekt Sinanit të xhamis që e ka ndërtu shumë xhamia një prej atyre dhe vetë arkitekt Sami u thot që për arkitekt Sinanit ndoshta edhe aty ka pas ndikim ajo që arkitekt Sinani ka qenë mbret i arkitekturës së xhamive dhe kjo po e shohim dhe është thënë se është kopjuar ky model që po e shohim tash në ekran. Kjo xhami ka qenë modeli i kopjuar. Shiqo, mund të them nga me përgjithësi të plot, pasi që në një e kam projektin komplet, të cilin është vepër e turshve, gjithsesi e arkitekt Samis. Nuk është kopim, është stili i njëjtë të cilin e ka përdorë arkitekt Sinani. Dhe kurse originaliteti? Kurse originaliteti është komplet në zgjidhje, në funksion, në përmbajtjen e xhamisë. Për shembull, kjo xhami ka përveç pjesës ku duhet bëhet rituali i faljes etj. Me elementet përcjellse, e ka një sal mjaft të madhe të konferenca me kapacitet të dikon rrëth 700 persona. E ka një bibliotek 2000 diska metrë katror e cila duhet të shërbej për komunitetit, të cilat nuk i ka gjami tjera. A është i nxashëm? Nuk ka stili i nxashëm, por dukja jashtë me ndryshon plotësisht.